Dhe shikues televizionit Klan, mirë mbrëma, ju flas nga studio e këtij televizioni në këtë emision të drejtë për drejtë, në këtë intervistë të drejtë për drejtë me zotin Sabri Godo, një nga figurat e njohura të politikës shqiptare, aktualisht kryetari i Asamblesë së Partisë Republikane. Zoti Godo, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Ju faleminderit juve. Në të vërtetë tema rreth cilës do të ndërtohet intervista e sotme ishte menduar që të përqendrohej kryesisht tek problemi i pronave, kryesisht tek konfliktet që vazhdimisht kanë dominuar jetën shqiptare ose shoqërinë shqiptare në 10 vitet e fundit, disa tyre që quheshin pronar të rinj dhe pronar të vjetër, mbi ligjin ose projekt ligjin që po përgatitet nga qeveria ose që duket se është përgatitur tashmë dhe pritet të kalojë në parlament për zgjidhjen e problemit pronave mbas të një neni të kushtetutës që obligonte qeverinë shqiptare që brenda 3 viteve të jepte zgjidhje këtij problemi. Megjithatë, zhvillimet e fundit politike nuk mund t'i anashkalojmë. Rreth një orë më parë grupi parlamentar i Partisë Socialiste i ndar në dysh nuk ka arritur të krijoj korumin brenda parlamentit shqiptar për t'i dhënë votbesimin ose për të mos ju dhënë votbesimin ministrave të rinj të kabinetit Meta 2. Në këtë mënyrë duket se situata politike shqiptare po futet drejt një situate cajtnoti, nëse do të përdorim një term të shaut, që në mënyrë si një tjetër mund të çojë në zgjedhje të parakoshme, por dhe në një dhe në zhvillime akoma më radikale brenda Partisë Socialiste. Zoti Godo, meqense siç e thash, ishte parashikuar që të bisedonin për pronat, një temë që ju e njihni mirë dhe që partia cilën përfaqësoni vazhdimisht e ka pasur si kredo të saj politike. Por në të kohë ndodhemi në një situatë e cila duket se po mban peng gjithë situatën politike në Shqipëri, po mban peng qeverisjen, po mban peng dhe marrëdhëniet brenda partisë më të madhe politike shqiptare, duke pasur si derivat pastaj dhe ngrirjen e pothuajse gjithë zhvillimeve brenda politikës pjesës tjetër të politikës shqiptare. Sikur se e thash, rreth 2 orë më parë, pra rreth orës 19, Parlamenti shqiptar nuk ka arritur të bëj korumin prej 71 deputetësh për të nisur punimet në një seancë ku do të kërkohej votbesimi i 4 ministrave dekretuar nga presidenti i Republikës. Si e shihni ju këtë zhvillim dhe çfarë besoni që ka sjellë në këtë situatë? Po, duket se ngjarjet po precipitojnë, do të ketë zhvillime na java në javë, ndoshta na dita në ditë. Por unë, zoti Blendi, do t'ju lutesha juve që disi t'i përmbajmi temës për cilën ju më ftuat këtu. Të përpiqemi të mos zgjatemi, por edhe të mos lëmë pa thënë ato që janë esenciale dhe që janë një problem i madh. Besoj me interes për gjithë ata që eventualisht na shikojnë dhe na dëgjojnë tani. Është një problem i vjetër, një problem shumë i rëndësishëm. Dhe me gjithë që tani njerëzit e kanë mendjen ashtu si thatë ju tek ngjarjet politike të ditës, unë besoj se nuk janë për të pa interesuar për një problem që qëndron konstant para tyre. Ky është një problem konstant, është vërtet, për zhvillimet politike të orëve të fundit, sikur se thash, ose ngjarjet momentale, duket se po dominojnë jetën politike shqiptare dhe në një mënyrë ose një tjetër një pjesë e madhe opinionit publik mund të jetë interesuar qoftë dhe për të pasur një opinion me këtë. Pra nëse unë do t'ju pyesja që ky mungesë e këtij korumi dhe fakti që një pjesë e deputetëve të grupit parlamentar Partisë Socialiste ka votuar për të mos kundër dekretit presidentit, pra ka votuar në grup parlamentar, por jo në parlament, duke deklaruar se nuk do të shkojë atje. A mendoni që kështu mund të krijohet një vakum që të çojë në zgjedhjet parakoshme? Unë edhe një herë po ju propozoj. Unë nuk do t'i menjanohem këtyre pyetjeve. Le ta spostojmë në kohë. Ta kthejmë atëherë në pjesën e dytë bisedës. Ta spostojmë në kohë. Atëherë le të kthehemi tek. Megjithë që nuk ishte në programin ton, por deri sa erdha këtu, nuk mund ta evitoj këtë gjithsesi. Dhe politikanët me sa diu nuk kanë qejf që ti evitojnë përgjigje të tilla. Shpeshherë ju levërdis që të më njanohen problemeve, për fatë keqë. Jo, probleme ka që të mejlore se këj sotme. Me gjitha dhe rikëthejem dhe njerë të ka jo që e quajta pjesa bazë e intervjisë sotme, ose tematika për cilën unë juftova në këtë intervjisë. Bëhet fjalë për
një problem themelor, si është problemi i zgjidhjes pronës në Shqipëri, një problem i cili në vitin 1991, në momentin që regjimi komunistik kishte shpallur shtetëzimin total të gjithë sektorëve të jetës dhe nuk njihte pronën private, pra ra, në këtë moment filloi konflikt, një konflikt jo i vogël, i cili vazhdon të dominojë një pjesë madhe të jetës shqiptare, sikur se thashë dhe shoqëri son, me zgjidhjen e konflikteve të pronësisë, konflikte që vinë midis pronarëve të vjetër, pronarëve të rinj, të drejtës për t'u kthyer pronën atyre që e kanë trashëguar prej vitës, të drejta e atyre që kanë fituar pronë të re, por që në shumë raste është problematike. Megjithatë, duke i shtjelluar në vijim të intervistës së sotme, sikur se ju e thatë, është mirë që asgjë mos mbetet pa u thënë, po njëkohësisht i trajtojmë në mënyrë koncize, sepse kjo është një temë shumë e gjerë që nuk do mjaftonte jo një emision, por shumë emisione. Dihet tashmë që para 3 vjetësh parlamenti aprovoi kushtetutën e Shqipërisë, në të cilën thuhet tekstualisht që brenda 3 viteve duhet gjetur një zgjidhje për problemin e pronës në Shqipëri. Ndërkohë, ju si mendoni, a ka mundësi që ti përmbahemi këtij nenit kushtetutës apo jo? Dhe çfarë supozon ai? Çfarë presupozon zgjidhjet e problemit të pronës? Tani nuk mund të ta kaloj pa thënë atë që ti e përmendë shkarazi. Domethënë çka ngjar brenda këtyre 10 vjetëve? Do të përpiqem të bëj një sintezë të saj. Thënë, dije që regjimi komunist çveshi qytetarin në çdo lloj prone si një mjet për nënshtrimin dhe depersonalizimin e tij të plotë. Kjo ishte në tërë lindjen komuniste, ishte më theksuar në Shqipëri. Shqipëria shkoi në ekstrem. Tani, mbas shëmbjes së regjimeve komuniste, duaj ujërat të ktheheshin në shtratin e tyre. Më thënë, prona private të gjente të rikthej atje ku ishte, si bazë e zhvillimit ekonomik dhe si njëna të drejtat themelore të njeriut. Si u trajtua kjo në Shqipëri, unë jam dakord me ty kur thua se kjo do kohë të trajtuat, por me gjitha të mund dhe të përmblidhet në pak fjalë. U bë një përpjekje, gjysmake do thoshja, për regullimin e problemit të trojeve dhe ndërtesave në qytete, e duke spekuluar rënd mbi këtë. Kurse u bë një ligj i çuditshëm nën frymën e mbledhjes së Katovicës, besoj. Nën parlamentin e Ramiz Dalis, ligji 7501 i Korikut të 91-shit, i cili u njohë dhe nga gjithë parlamentet e në pasë, në vërtet. Që ndante tokën për frymë. Tani Partia Demokratike në atë kohë që mori pushtetin, duke mos qenë e përgatitur teorikisht dhe politikisht për zgjidhjen e problemeve të tilla, dhe kjo kuptohet, nuk e kishte atë përgatitje, e përvetësoj këtë lloj ligji. Tani ç'bëri ky? Ky krijoi një konfuzion të plot në Shqipëri, lidhur me pronat, të cilin neve jetojmë dhe sot. Partia Demokratike tha atëherë që tani me këtë ligj, me ndarjen e tokës për frym, ne i vëmë shqiptarët në një start të barabartë, dhe le të nisin në kjo vijë startit, për të shkuar për para drejt tregu të lirë dhe drejt pronës private. Që këtu u bë një hap falsë, sepse një fshatar në Puk, ku nuk ishte tokë, mori dy dylim, aqë sa nuk i mjaftojnë për të mbajtur disa pula. Kurse në Myzeqe, kur kishte disponibilitet të tokës, ka fshatar dhe sot e gjithë ditën që kanë marë 4 hektare gjysmë tokë, që këtu u krijua një lloj pabarazie ndërmjet fshatarve. Pabarazia e dytë, në pikpamja juridike, dhe që është krejt e papranueshme. Me fillimin e lëvizjeve, dihet që në veri, fshatarët u kthyen me vetë gjyqësi në pronat e etërve të tyre. Po. Dhe zgjidhen problemin në mënyrë vetjake. Nuk mund ta quaj me revolucion, por ecën përpara në rrugën që hapi demokracia. Pa pritur që shteti të bënte ligje lidhur me këtë. Erdhi koha që shteti të bënte ligje dhe bëri këtë ligj që thamë. Dhe ky ligj tani rëndoi mbi pjesën tjetër të Shqipërisë. Në ç'kuptim? Domethënë u zbatua ligji 7501, i cili mund të merrte tokën e njërit dhe ta i jepte tjetrit. Edhe të krijonte tërë atë anomali që shkruar në fshat që do kohë të shpjegohet. Atëherë ç'ndodh këtu? Këtu kemi një pabarazi, pastaj një diferencim të qartë ndërmjet fshatarëve sipas krainave. Kurse neni 18 i kushtetutës thotë që qytetarët janë të barabartë për para ligjit, këtu kemi një pabarazi të dytë të shqiptarëve para ligjit. Zoti Gota, mund t'ju bëj një ndërgjigje? Sipas krainave dhe sipas disponibilitetit të tokës që ishte fshat. Megjithatë, a mendoni se ligji 7501 që ju thatë që ndau tokën bujqësore për frymë, kryesisht ishte një ligj që synonte të shmangte koncentrimin e tokës në
dorën e disa familjeve të mëdha që kontrollonin pjesën më të madhe të tokës bujqësore përpara luftës. Nuk dua të quaj fjalën latifondisme, megjithëse nuk është fjalë. Kjo është çështje shqiptare. Shqipëri ka marrë një Le të përdorim prap termat, le të themi latifondist, le të themi çifligar. Po. Se më në fund çfarë qëndron pas këtyre termave? Sipas fjalimit që ka pas mbajtur Enver Hoxha në kongresin e parë të partisë ku u dhan statistikat eksakte të pronave në Shqipëri, në Shqipëri kanë qenë 7 familje të mëdha të cilat dispononin 14.000 hektar tokë, që është baras me 3.5% sipërfaqes tokës. Ne si republikanë, në programin tonë, që në vitin 92, kemi thënë që duhet të bëhet një reformë agrare, në mënyrë që këtyre 7 familjeve të mëdha të vihet një kufizim deri në 60 hektar tokë. Nuk ka tokë në Shqipëri për t'i rikthyer këtyre të tokat që kanë disponuar. Kurse për të tjerët, për 87% të fshatarve që kanë qenë pronar, problemi ishte i zgjidhur duke ju thënë, fshatar ktheuni në tokat e etërve tuaj. Zoti Godo, ju keni qenë një nga hartuesit e kushtetuesës së Shqipërisë, bashkautor, bashkëkryetar i komisionit për hartimin e projekt kushtetues bashkë me Zotin Imami. Në momentin që ju keni hartuar atë nen, i cili parashikon, që kryesisht është një nen që përcakton se ç'është pronë dhe nga rrjedh prona. Çfarë keni pasur parasysh? Çfarë konceptonit ju me zgjidhjen trevjeçare? Flas çfarë konceptonin atë moment për të bërë pastaj llogarinë se çfarë mund të bëhet tani. Ktu ka dy gjëra. Së pari njëherë qëllimi të përcaktohet se ç'është prona. Dhe ky ishte synimi im kryesor për pjesëmarrjen time në këtë kushtetut, të zgjidhet problemi i pronës duke u nisur na kjo. Në ç'kuptim? Na ky përkufizim. Ç'është pronë ligjore? Sepse pronë ligjore quhen ai tjetri, edhe atë që i ka dhënë ligji 7501. Edhe një tokë që i ka dhënë kryetari bashkisë atje, i ka dhënë një leje në bregdet. Po siç ndodhi skandali i ditëve të fundit në Vlorë, po. Tani ajo e Vlorës është 5 meq dhe mua më vjen çudi sepse miremi ka shumë me dy gjuna qara atje në Vlorë, kurse po t'i hapësh këto deftere, këto janë der më der, janë fshat më fshat, janë në çdo bashki. Ata të dy janë një pik ujë në det, si thonë një fjale. Megjithatë shembulli gjithmonë është pozitive. Dikush duhet bësh shembull për shpërdorimet. Vjen behari me një lule blendi. Po. Po rikthehemi përsëri përgjigjes pyetjes. Me çfarë synimi u artuaj nën dhe çfarë presupozon? Do të thënë së pari të përcaktohet se ç'është pronë private ligjore. Dhe mua më duket se ju bë përkufizimi më i sakt në kushtetut dhe për këtë neve kemi debatuar disa ditë me Komisionin e Venecias. Dhe shumica socialiste në Komisionin për hartimin e kushtetutës bëri një lëshim të madh. Bëri një lëshim të madh me mendimin se tani duhet hedhur rendeku, duhet bërë kushtetuta. Pastaj shohim e bëjmë. Do me thënë në muar një qikë në mënyrë dialoshare, kjo në mënyrë të letë. Kursa unë kisha bindja në time se kjo duhet shkruar, dhe kur të shkruet, kësaj do t'i vijë dita të ledzohet. Atere, për kuvizimi që është bërë në kushtetut në nenin 21 thotë, se pronë private, ligjore, quhet vetëm prona e trashëguar, quhet prona e blerë, quhet prona e dhuruar, dhe prona e fituar, me mjetet të tjera të përcaktuara në kodin klasik. Ishte kotu im në atë tani se ato janë vogëlsira në kodin civil klasik. Burimet të tjera, jashtë këtyre që u përmëndën të pronës private ligjore, nuk ka. Atere do mos do bie ligji 7501, bien të tëra ligjet e tjera, të cilët kanë bërë pronar të pa ligjshëm në kuris të pronarve të ligjshëm, ose dhe në kuris të shtetit, shtetas të ndryshëm. E gjithë kjo kryon... Të vë para kësaj, do më thëmë, tani duhet rishikuar e gjitha ajo që është bërë, sepse kemi këtë përkufizim të saktë të asaj që quhet pronë private ligjore. Dhe ju besoni se kjo mund të bëjë, zoti Godo, të rishikosh gjithë problemet e pronësisë që janë hapur 10 vitet e fundit? Nuk ka rrugë tjetër. Me gjitha të duket se është e pamundur. Unë po ju them juve që këte e kërkon bota me insistim në ne. Unë kam lexuar me një interes shumë të madh dy rezolutat të dhomës përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara, dy rezolutat të Senatit Amerikan, dy rezolutat të Këshillit të Evropës dhe të Parlamentit Evropian, të cilat ndjekin me vëmendje të madhe tamam këtë operacion që bëhet në vendet ish-komuniste. A janë duke kthyer pronat apo jo? Dhe në rast se nuk ka mundësi të kthehen pronat fizikisht, ashtu siç kanë qenë, dhe kjo është e natyrshme gjës. Nuk mund të pretendojmë tani se do të ngrihemi siç jemi dhe do vemi në 45-ën.
pa marë parasysh se që ka ndodhur këtu gjatë 60 vjetëve. Ajo që thuhet është që duhet të bëhet kompensimi i plot në vlerë. Dhe vlerësohen ata shtetet të cilët kanë bërë hapa përpara në këtë drejtim. Dhe ky është një problem aktual dhe për ne. Edhe po të shikosh një letër që i ka bërë Prodi Shoqatës Pronësime e Drejtësi, thot kur të vijë dita që ne të shqyrtojmë kushtet për hyrjen e Shqipërisë në marrëveshjen e Asociacionit Stabilizimit. Ne do të shikojmë këtë. Sa janë respektuar të drejtat e pronës? Ju besoni që realisht është e mundur kompensimi? Tani unë erdha pronës për një emision një çik më të gjerë mbi pronat dhe i kam të tëra letrat me vete, megjithë që nuk i pëlqej dhe aq ata që tregojnë. Jo, po flasim brenda, po flasim brenda logjikës, nuk ka rëndësi kalkulimet e deri në detaj. Problemi është po. Për ato që tham, që them, unë përpiqem të jem gjithnjë saktë. A mund të jeni pak më konkret? Që është kështu. A mund të jeni pak më konkret? Domethënë, është ky presion i madh ndërkombëtar që ky shtet të merret me zgjidhjen e problemit të pronave, i cila tani është bërë për të edhe një detyrim kushtetues. Me sa di, unë ka pasur një iniciativë të qeverisë shqiptare, të paktën në shtyp janë deklaruar zëvendës kryeministri Gjinushi dhe ministri i shtetit Legisi që ligji, projekt ligji për pronat është bërë gati dhe i është drejtuar parlament. Nuk e di se në çfarë pikë ka mbetur kjo, zhvillimet politike, siç e thash, brenda majorancës socialiste duket sikur e ka shpërqendruar pak vëmendjen. Por megjithatë ju që duhet jeni më informuar për këtë zhvillim, mund të më thoni diçka më konkrete. Ju e keni parë këtë projekt ligj që Unë i kam këtu këto dy projekt ligje. Dhe ku synon ai? Njëra ka të bëj me zgjidhjen e problemit të trojeve dhe ndërtesave në qytete. Që? Dhe e dyta ka të bëj me tokën bujqësore. Që thonë? Që nuk thonë asgjë. Dhe tani do t'ju tregoj shkurtimisht se pse nuk thonë asgjë. Njerë, si pas regjistrit të kryetarit komisionit këthimit të pronave në kryeministri, zotit Robert Bitri, 95% të trojeve dhe ndërtesave që nga në këthyër. Këtu kjo nuk merë parasysh faktin që një piesë e madhe e këtyre pronave që janë këthyër nuk kanë shkuar të ka i që është pronar i liqëm, por u kanë shkuar simpatizantve të dy partive si pas pjesëmarjes që kishin në bordet e privatizimit, duke i quar të si objekte të një rëndësie të veçantë. Nën këtë titull, u muar një restorant që mund të ishte në qendrën e qytetit, një pronari i cili mund të kishte qenë edhe 30 vjet në burg dhe ju dha një tjetri në titullin e objektit të rëndësisë veçantë. Vet kryeministri Meksi në kohën e tij pranonte se rreth 30% të këtyre trojeve janë kthyer në këtë rrugë. Kur thot ai 30%, unë do t'i bëj një skonto. Nuk do t'i bëj skonto, do t'i bëj një shtesë për të arritur atje tek është e vërteta. Dhe janë quajtur objekte të rëndësisë veçantë ato që kanë qenë me të vërtet ajka e gjerit. Ato që kishin një vlerë reale, se mund të ishte edhe një magazin e shkret diku në një vend që nuk i duaj kujt edhe po t'ia falje. Po morën ato që me të vërtet mund të vijeshin me një eficiencë dhe të kishin një vlerë të madhe. Tani, me këtë regjistër të zotit Bitri, këto janë mbyllur, këtyre u vjet një kapak. Edhe me këtë projekt ligj që është vënë tani, ky vetëm projekt ligj nuk mund të quhet sepse është shumë qesharak dhe. Po tani unë do t'ju them sepse nga është kusht ana qesharake, mungesa totale e seriozitetit të bërjes së këtij ligji, me të cilin janë ngledisur pak tre veta, Gjinushi, zoti Legisi edhe ky Robert Bitri. Këta të tre i kanë hartuar këto projekt ligje. Dhe përsa i të kontrojeve tani thonë këtë, neve po ju njohim të drejtën pronarve që ka qenë e kufizuar në 10.000 metra për kësimin e trojeve, po ja u kthejmë pa kufi këtë. Dhe këtu është me dëvërtet për të thirur ura, se u bëtë drejtësi për një gjithë madhe. Por tani, loja se si zhvillohet, vjen mbrapa kësaj. Sepse thot, do të kthejmë kur këto janë të lira. Ne vedim sot se këtu jetojmë, që nuk ka mbetur më një pëllëmb tokë lirë. Sepse është zënë me ndërtimet me leje, me ndërtimet pa leje, edhe është e vështirë të thuash se mund të gjendet diku në një qoshe, qoftë edhe 5 metra vend katror, që është e lirë për t'ia kthyer, atij që e ka patur diku në origjinë. Thot tani veç kësaj që në qoftë se nuk do të ketë mundësi që këtyre të kthehen, do të bëhet kompensim. Me çfarë do të bëhet kompensim? Jo, fakt se e kisha pyetjen e kompensimit, sepse duket se pjesa më e madhe e ligjeve ose pothuajse mendimeve më të mëdha që janë dhënë në publik,
nga njerëz që kanë pasur dashamirësinë ose predispozitën për të zgjidhur problemin e pronave, kanë pasur parasysh gjithmonë kompensimin. Dhe projekt ligji mbështetet mbi bazën e kompensimit, paktën nga gjitha komentet që kam dëgjuar unë. Ajo që do t'ju bëja unë pyetja më konkrete ishte, duke pasur parasysh jo vetëm projekt ligjin, po dhe mundësinë që ju jepni, zgjidhjen që ju parashikoni, si, me çfarë dhe kur mund bëhet ky kompensim? Tani kompensimi sipas gjinushit legistit edhe Robert Bitrit, kompensimi do të bëhet me toka në Bregdet dhe në zonat turistike. Pyetjes se ku janë këto toka, asnjë nga këta nuk është në gjendje t'i japë përgjigje. Sepse nuk ka mbetur më një pëllëm tokë lirë në Bregdet, duke nisur që nga lumi i Bunës e deri në butrintin e Sarandës. Kështu që kjo është një përcjellje e kotë, kur të thotë unë do të kompensoj me toka në Bregdet. Së pari njërë këj nuk di se çka për të kompensuar. Sa janë pronarët, të cilët me të vërtet kërkojnë trojët dhe ndërtesat e tyre në qendrat urbane, të cilat nuk i kanë marë. Duhet të njohësh këtë element njërë, dhe të thuash që janë, fjala vjen, 200.000 metra katrore. Dhe këto 200.000 metra katrore, nga këto, 10.000 do t'i kompensoj sepse i disponoj në qytete. 190.000 metra të tjera do t'u ajap në Divjakë, do t'u ajap në Karavasta, do t'u ajap në të kështu me radhë. Nuk ka fare një llogarit të tillë. Thuhet vetëm që do të kompensojnë me toka në Bregdet. Po kjo vjen e rëndohet pasaj një qikë më pas, kur të vim të tokat bujqësore. E thotë, ose do të kompensohen në lekë. Do me thënë me toka në Bregdet, dhe kur nuk do të ketë me toka në Bregdet, do të kompensohen me lekë. Unë të kjo insistova pak më parë. Sa janë për të kompensuar me lekë? Zëtë Godo, që a ka mundësi reale Shqipëria për një kompensim monetar të këtyre pronave, sot akurisht? Jo. Neve duhet të jemi të ndershëm. A ka një kalkulim se sa mund të jenë? Jo. Unë gjatë 10 vjetëve që jam përpjekur të mbroj në emër të Partisë Republikane për problemin e pronës, në këtë kam ngulur këmbë. Që? Që duhet ky shtet, me anën e një komisioni e pronë, të bëj një hetim të përgjithshëm të kësaj gjendje konfuze, të kësaj katrahure, në mënyrë që të ketë disa ide të qarta se si qëndron problemi. Pa e njohur problemin, është e pa mundur të zgjidhësh. Nuk ka asnjë lloj studimi të tillë. Prandaj këta që kanë bërë këtë projekt ligj, nuk e din se sa janë këta pronarë që kanë akoma rivendikime për trojet në qytete ku di unë. Dhe për çfarë sasie bëhet fjalë? Edhe sa tokë disponohet në Bregdet për të dhënë. Diferenca do të kompensohet. Sa është vlefta në lekë? Dhe a ka mundësi ky shtet apo jo? Po të marrësh buxhetin e vitit 2002 që u miratua më duket dje sot na. Dje në kuvend. Atje nuk ke asnjë zë që të ketë qoftë edhe një lek që të bëj fjalë për këtë titull. Do të thënë ti si rezervë për të kompensuar pronarët të cilët do të përfitojnë kompensim në vlefë në bazë të këtij ligji. Që këtu fillon që duket se jo nisur vetëm me një hap fals, po është ndërtuar mbi një falsitet komplet, mbi një demagogji komplete. Dhe kjo do të kuptohet më mirë tani, po të vim të pyetje e dytë e jotja, mbi problemin e tokës bujqësore. Po, ma shpigoni dhe tokën bujqësore, për parës të bëjnë pyetje tjetër. Këtu është i këtë mbi... Që thotë? Ky ligj thotë se në tokë bujqësore nuk do të kompensohet fizikisht asgjë. Dhe në këtë mund të ketë paka shumë të drejtë, sepse ky lë në fuqi ligjin 7501. Sa kohë të jetë kështu, me qënë se kanë dalë dhe dispozitat të tjera mbi pronësin e tokave në ish fermat bujqësore, në të vërtet, në këtë të regojnë të sinqertë, për të thënë që ne nuk kompensojmë asgjë fizikisht. Do me thënë, nuk do t'i kthejmë tokë në njerit në pronarve që u kemi borë që tokën. Po që do të bëjmë me këta pronarë? Do të bëjmë të njëjtë të njëjtë me atë që u bë me pronarët e trojeve dhe të ndërtesave. Do me thënë edhe këta po i përcjellim për në Bregdet, a thua se është zbuluar në një kontinent i ri këtu me Bregdet të pa një orë, ose dhe do t'i kompensojmë në vleft, bile këtu është shtuar dhe një detaj tjetër, me letra obligacionit. Tani, sa janë këta pronarë të gjorë që duhet të kompensojnë në Bregdet? Dhe për sa lek bëhet fjalë? 5 milion, 20 milion, 100 milion dolar. Sa? Dhe më në fund vim të këpyetja që shumë me rëndësi që bërejnë qik më parë. A ka mundësi kjo shtetë të marrë këtë barë për sipër? Qoftë dhe një shtrirje kohore. Më në fund,
Në qofë se do të paguen këta pronarë, nga do të paguen? Do të paguen në bugjeti i përgjithshëm i qytetarve. Dhe nuk është puna se duhet bërë drejtësi vetëm si problem, që duhet bërë drejtësi nga këtyre, ndaj këtyre njerëzve që kanë vuajtur të zhdite ullirit për 50 vjet në regjimin komunist. Nuk është kjo. Tu është puna se duhet vjet ekonomia mbi bazën e vërtet dhe të mundshme të zhvillimit saj, dhe që është prona private, dhe që është në tërbotën. Dhe duke mbartur me vete probleme tila, kur sësi të mund të thua që unë po shkoj në Evropë, sësi do të merresh me vesh me Evropën kur ke... Po. Pastaj ne këte e shikojmë, për këtë kanë filluar të binden edhe vetë këta qeveritarë kokëfort, sot, se ndeshin hap për hap këtë, lidhur me investitor të huaj, që nuk vin të investojnë në Shqipëri, sepse nuk shojnë asgjë kundi dokumenta të qarta lidhur me pronësinë. Me gjitha, duhet ju bëj një pyetje brënda të tani, po, mbaroni dhe pasetikës. Jo, desha të them lidhur me këtë me problemin e kompensimit. Me që nuk njëhet sa janë këta pronarë, dhe nuk dihet se sa lek bëjnë, është e kotë të thuash që do t'i kompensoj në lek, kur edhe nuk kene mënd t'i kompensosh në lek, sepse s'ke vënë gjë në bugjet, dhe as do t'kesh mundësi të vësh në bugjetin e vitit të ardhëm. Është një gjë krejt e panjohur, ndodhej para një të panjohure të madhe. Megjithatë në këtë konflikt të vazhdueshëm midis atyre që quhen pronarë të vjetër dhe pronarë të rinj, flas vetëm për ato troje që ju thatë që u konsideruan troje të rëndësishme veçantë, ndërkohë që kishin një pronar të vjetër, u kaluan në dorën e pronarëve të rinj, qoftë problemi i tokës, mund zgjidhet me kompensim apo duke rishikuar pronën. Blendi, nuk ka një konflikt ndërmjet pronarëve të vjetër dhe pronarëve të rinj. Ka vetëm një lloj pronari me ligj. Të paktën sipas kushteve të tij. Dhe është ai pronar që është brenda vijave të kuqe që përcakton kushtetuta për të qenë pronar. Ndërkohë, një pjesë tjetër posedojnë këto prona dhe i shfrytëzojnë, zoti Godo. Sipas një dokumentacioni të lëshuar në 10 vite. Po. Ky nuk është vlefsuar. Tani ky është një problem i madh. Po, unë nuk them se mund të rregullohet kjo dhe të kthehen pronat pronarëve, duke i prishur shtëpinë atij që ka ardhur qoftë edhe këtu në Laprak në vitet e fundit. Kurse si, sepse dhe ata janë shqiptarë. Dhe çdo të bënim, me të vërtet atëre do të bënim një lloj revolucioni të paparë në njëherë në botë, po të nisëshim kështu. Me gjitha të mduket se ky neni kushtetutës që ju citoni, mbi originën e pronës, mbi atë që quhet pronë ligjore, ka zhvlefsuar të gjithë ligjet që kanë dalë në 10 vite në Shqipëri, nga viti 90 e këtej, zoti Godo. Po. Po krijohet një situatë paradoksale. Tani në qoftë se ne do të vijemi ta zgjidhim këtë me mirë kuptim, me marrëveshje qytetare, ose me marrëveshje të partive politike, se më në fund ky është një problem politik. Atëherë do thoshim që do të marrim parasysh të gjitha ndryshimet demografike dhe gjeografike që janë bërë gjatë 50 vjetëve në Shqipëri. Janë ndërtuar rrugë, hidrocentrale, objekte të ndryshme, sociale, kodium se thash, edhe kemi edhe këtë që vendosje të madhe urbanistike, të njerëzve që kanë ardhur në zonat thella, sepse nuk jetojnë do të atje dhe mirë kanë bërë që kanë ardhur, vetë se erdhën në rëmuje sipër. Edhe u bënë zotër të tokave që nuk u takonin. Tani, kjo punë duhet parë një për një si është. Këta do të mbeten aty ku janë, kjo është e pa diskutushme. Dhe nuk besoj të ketë politikan ajtë të marë sa të thotë, hajtë të kthehemi tani atje ku kemi qënë, dhe të shpërngulim gjithë këta që zunë në mënyrë arbitrare tokat e tjerëve. Kjo nuk bëhet. Po si mund të jetë zgjidhja atëherë? Tani, zgjidhjet janë të shumta, dhe po të kishim një çik më tepër kohë, po unë nuk besoj se ti ma jep këtë kohë mua. Jo, të jap, në qoftë se ju realisht do të më thoni projektin tuaj konkret për zgjidhjen e kësaj, unë ju jap fjalën sa për sa kohë doni në diskusion. Se parit një herë duhet një orë gjendja. Duhet ditur sa janë pronarët që janë kthyer në tokat e tyre dhe ka marrë fund problemi i tyre. Dhe janë quhen të likuiduar. Po. Sa janë ata që janë kthyer pjesërisht në tokat e tyre? Dhe sa është mbetja që ju detyrohet? Sa është mbetja? Sa janë nga ata që kanë të drejtë të kthehen në tokën e tyre, më ka mbetur në mend rasti i 6 kulakëve na Ishmi, të cilët ishin gati të pranonin ligjin 7501, vetëm ajo që u takonte t'u jepej në tokën e tyre. Por ai kryetari komune socialist atje nuk e pranonte këtë. Edhe vate ja u dha tokën në Carrë Pira ku nuk u duhej gjë. Dhe kjo u bë shkak që këta kulak të hynin në burg. Dhe mu desh mua të vija në atë kohë deri te Sali Berisha për t'i liruar këta djem që kishin qenë të rjetën internim, pse kërkonin vetëm këtë, të respektoni ligjin 7501. Tani që të mos largohemi nga tema, kemi disa kategori pronarësh, dhe duhet t'i njohim këta, të dim cilët janë ata me cilët është likuiduar problemi, me cilët kemi një problem të pjeshëm,
cilët janë të tjerët që me të vërtet kanë mbetur krejt pa gjë. Me gjithë ishte pa mundur të thuash se ka të atilë që kanë mbetur krejt pa gjë. Mund t'jenë një numër shumë i vogël. Basi të njohim të geografi të pronës private në Shqipëri, atër edhe mund të themi se si do të veprohet. Dhe do të ndeshim harë pasapin probleme. Për shembull të vim të këta të Bathores pjela vjenë. Sa tokë është zënë atje në Bathore? Dhe këta që kanë zënë tokë në Bathore, kanë paguar në një? Unë do të vija atyre një çmim për tokën që kanë zënë ata aty, pa drejtisht në njëri në ata bile ja ka shitur tokën që kishte zënë edhe në njëri që ka ardhë më pas. Me një çmim të arsyshëm të shtetit. Në mënyrë që ky të mësohet me ligjin, jo për ta penalizuar atë. Në mënyrë që ky fond të përdoret pasaj për kompensimin e shpërndarjes. Ky fond nuk është një gjë e madhe. Kjo do të shërbente si mas më tepër për t'i thënë qytetarit se ti s'mund të ngrihesh për të vendosur autoritetin e shtetit dhe të ligjit. Nuk mund të shkosh e të ndërtosh kudo që shikon ti një livadh të lirë. Nuk ndodh kjo gjë kundi në botë. Po të provoje ta bëje këtë në Athinë, të vendej një fshatar, të zinte me do të çuditë i Greqisë gjithë me të, ndërsa këtu është bërë një gjë normale. Do me thënë, mbasi të njohim këtë gjëndje, atëre do të shikojmë edhe si ku duhet bërë kompensim, dhe ati pronarit të Bathores, ati unë do t'i them të ati të tokës. Shiko, këtu është krijuar një qytet i gjithë. Ky qytet nuk lot më na vendi, se kemi u bë si u bë, janë me mira familje që janë vendosur këtu, me probleme të rënda urbanistike dhe që duhen ndihmuar për të dalë në ajo gjëndje, por ti kjo tokë nuk të kthehet më. Tani ne do të shikojmë se ku do ta kthejmë tokën ty. Sipas gjinuksit dhe këtij bitrit, ka pas ka toka të mjafta në Bregdet për të kompensuar këta. Atëherë, mbasi të njihet gjendja ashtu siç është realisht, atëherë do të vimë dhe tek ajo. Sa janë mundësitë e kompensimit? A ka mundësi kompensimi fizik? Sa është mundësia e kompensimit në vlerë? Dhe në këtë pikë unë do thoshja, shteti mund të marrë dhe guximin të thotë. Unë u detyrohem qytetarëve të mi x shumë, 500 milion dolar, le të themi për shembull. Këto unë do t'i paguaj gjatë 20 vjetëve. Se do të paguajmë ne, po dhe brezat që do vinë. Dhe atëre i biri ati që është pronar, ose ai që është pronar, mund të dhe të pranoj të vdes në paqe të vërë zemrën e tia në qëtë, duke ditur se i ka lënë diçka nga prona e ti të birit. A i vetëm një gjë nuk mund të pranoj. Të shohë që ti ke marrë gjaketën time, e ke veshur, më ke lënë mua në këmish dhe ka pardisesh për para meje me gjaketën time. Me këta i nuk mund të pajtohet kur. Shiko, i dashur Blendi. Në qoftë se bëjmë një qik fantazi dhe kjo mund të në lejohet disi, ky problemi i pronës është krijuar që në kohën e ati që i thonë homo erectus, që kur ngrit njeri unë këmë. Dhe gjeti një guvë të tin dhe krijoj një teritor të tin dhe tha kjo është e imja dhe unë do të mbroj këtë. Jo, unë desha të bëja pyetje tjetër. Jo, unë baron, po them këtë tani. Gjatë mira vjetëve që në koha kur njeri unë ngrit në këmë, janë përsosur këto ligje mbi pronën private kohë pas kohë. Si pas avancimit që kanë patur shoqërit në vëndet ndryshme, në kontinentet ndryshme. Dhe tani është arritur në një ujdi të plot lidur me këtë problem, mi pronën private, që është e pa prekshme, por që edhe mund të preket për interesat publike. Tani, deri sa ne nuk arrim të amendojmë këtë kështu, deri sa jemi ende sklav të asaj që bënë regjimet totalitare, regjimet komuniste, dhe themi që ato na kanë lënë një lloj lojtari jashtë varrit, si thonë një fjale, me cilin ne s'kemi ç'të bëjmë. Derisa të mendojmë kështu, neve nuk mund të quhemi një vend i shkëputur tërësisht në ajo që quhet ideologji komuniste, në ajo që kemi trashëguar. Dhe që ka një është me të vërtetë një nga gjërat më negative dhe që pengon këtë vend të ecë përpara. Mund t'ju bëj një pyetje, zoti Godo, fal që ju ndërprerë. Mbase duhet të më bëni pyetje dhe të më ndërprisni një herë pas here, sepse unë duke ditur që kam kohën të kufizuar, përpiqem të them sa më shumë gjëra. Jo, lidhur me atë që kam në zemër. Jo, unë shoh që ju jeni mjaft i shqetësuar në ky problem, por dua t'ju bëj një pyetje tani që ju dhat një version tuaj se si mund zgjidhet problemi. Tani që ju kërkuat që në radhë të parë të katalogohet gjithë katalogohet ajo që quhet borxhi i shtetit ndaj shpronarëve, ajo që është kthyer dhe ajo që ka mbetur, dhe vetëm mbi bazën e këtyre evidencave të vazhdojmë zgjidhje. A besoni që mund zgjidhet realisht problemi? Ose që punët mund të ecin përmbarë? Kushtetuta u firmua nga presidenti me 28 nëntor të 98.
2 muaj më pas, më 5 janar, unë kam shkuar te presidenti. Dhe i kam thënë tani, ti je garant moral për zbatimin e kushtetutës. Dhe ai thiri një konsult të nesërmen me kryeministrin, kryetarin e parlamentit, ministrin imami që që ministrë shteti atere dhe unë. Dhe tham që tani duhet të krijohet një komision, pikërisht kjo që bëj unë fjalë tani, e prori shtetit, i cili të hetoj gjendjen dhe të bëj propozimet për ligjet që duhet të diskutohen pastaj në partit politike duke qenë problemi politik, dhe të kthehen në projekt ligje që do të paraqes qeveria në parlament. Unë i përsërita këto përpjekje, nuk duhet të vë në dukje vetën tani, por po them, po flas me disa fakte. Kur erdhi Majkua kryeministër, kur erdhi Meta kryeministër, gjithnjë kam trokitur në dyert e tyre që të bëhet, të niset kjo punë së paku, sepse do të vijë dita që do të gjendeni me të vërtet në një pozicion të pambrojtshëm, siç është pozicioni tanishëm. Asgjë nuk u bë. Jo vetëm nuk u bë asgjë, po u thellua problemi edhe më tej. Se ndërkohë, kushtetuta thot neni 181, paragrafi 2, thot ndërkohë të mos bëhet asnjë ligj, ose të mos zbatohen ato ligje që bien në kundërshtim me frymën e neni 41 të kësaj kushtetute. Ndërsa kjo vazhdoi, ishte e pamundur të merresh vesh me Lefter Gjuvellin. Ai do shkonte përpara me ligjin 7501, duke patur mbrapa dhe mbështetjen e qeverisë. Do me thënë problemi u thellua dhe më tepër, dhe nuk u bë asgjë gjatë tërë kësaj kohë. Tani që u pase me të vërtet, këtu kemi të bëjmë me shkeljen e disa neneve radhas të kushtetutës, që kanë të bëjmë me të drejtën e pronës, të drejtën themelore të njeriu dhe tjera e tjera. Kemi të bëjmë me një shkelje flagrante të atia fati që kishte dhënë kushtetuta, për të bërë ligjet e duhura konform frymës të nenit 41 në afatin kohor në 2 deri në 3 vjetë, të gjitha këto u dogjen, dhe tani duke qenë jashtë afatit, kjo qeveri bën këtë shaka të madhe në kuriz të këtij problemi shumë serios, për cilën janë të interesuar gjithë qytetarët. Qeveria ndërkohë ka shumë probleme serioze me sa shohun zoti Gota. Jo, unë nuk kam parë ndonjëherë të trajtohet me kaq lehtësi dhe me kaq mungesë përgjegjësie një problem i madh siç është ky e pronës. Unë ju thash se çfarë përmbajnë këto ligje. Këto do të lexohen në parlament atje dhe do të jenë nën vëzhgimin e të gjithëve. Dhe do shohin për ata që na dëgjojnë sonde që unë po flas me disa të vërteta, nuk jam duke shpikur gjëra. Tani shpresa ime është më në fund që gjatë kësaj kohe ndofta e djatha e cila është shumë e interesuar për këtë çështje. Meqense personalitete të ndryshme, por edhe vetë zoti Berisha, kanë pohuar me plot gojën se ne kemi bërë gabime të rënda lidhur me pronat dhe pronarët. Do të thënë ata janë të gatshëm të rishikojnë qendrimin e tyre që kanë pasur. Tërë qendrimin e tyre, atëherë janë partitë tjera të cilat e kanë në program kthimin e pronës. Jo vetëm Partia Republikane, por edhe Partia Lëvizje e Legalitetit, dhe Partia Ballit Kombëtar, dhe Partia Demokristiane, që të gjitha këto e kanë në programin e tyre kthimin e pronës. Do me thënë e gjithë djatha mund të bëjë një forcë të madhe për të ngritur në kuvend ato të vërteta që shohim të shkruara, edhe të bëjnë edhe propozimet e tyre lidhur me zgjidhjen e problemit. Ti më vure mua në një pozitë një çik të vështirë, ku më the, hajtë më thuaj ti tani si rregullohet kjo punë. Kjo është një ngatres shumë e madhe, që nuk mund të zgjidhet me një ose dy, të formulohen një ose dy përgjigje. Edhe kur të vi koha që të shikohet kjo, në qoftë se do vi kjo kohë, atëre duhet me të vërtet të bëhen konsulta shumë serioze. Duhet të caktohen grupe të partive për të duhet të caktohen konsulta të mëdha kombëtare të ekspertëve, në mënyrë që të përpiqemi të vëmë në vijë një herë për gjithnjë atë që përbën një lloj konflikti të vazhduar të qytetarit me shtetin. Të zgjidhim këtë problem i cili pengon realisht zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Sepse mjafton të shikosh atë që ngjet sot në bujqësi. Vetëm në rrethin e Korçës thuaj se kanë mbetur 11.000 hektar tokë pa punë, dhe kur mbetet toka pa u punuar në Korçë, dihet sa punëtor janë korçarët, merre me mend se ç'bëhet në rrethin e Shqipërisë. Dhe nuk është vetëm ky shkaku, ka dhe arsye të tjera. Por dua të them që ekonomia gjithandej
turizmi, zhvillimi i biznesit, natyrisht kërkojnë që të jenë zhvillimi i prodhimit bujqësor, që të gjitha janë të kondicionuara fort në kjo. Më në fund ne nuk arrim të realizojmë as tregun e lirë të tokës. Sot toka bujqësore në Shqipëri, ajo që mund të quhet tokë bujqësore, është parcelizuar në 400.000 pjesë të vogla. A mund të kesh të zhvillimin e një bujqësie moderne, në qoftë se e ke tokën të ndare me gardhe, me ngastra të atilan, po kur të bindet se cili se e ka pronën e vetë, atëre do të gjeje dhe blerës për të. Është ligji që të blerjes tokës, po nuk funksionon. Pse? Sepse ai që ka marrë tokën e tjetrit, nuk i bën zëmra ta shesi, thot do të vijë dita të Zotit. Dhe ai tjetri që do ta blej, thot nuk mund të marrë tokën e njerit i cili nuk është Zot, po ndodhet atje përkohësisht në qeraxhi. Janë konflikte që kanë. Dhe ky është në fakt kjo është që ka bllokuar tregun e tokës. Duke bllokuar tregun e tokës, bllokon edhe zhvillimin e tregut të lirë. Dhe prej këtej ndalim tek ajo që bllokon zhvillimin ekonomik të vendit. Këto janë probleme shumë serioze me të cilat socialdemokratët në fillim u gjendën të papregatitur ti përballonin. Socialistët patën dëshirë ti mernin në shqyrtim këto, sepse si pas meje i trëmben një hije e kur mund të zgjidhin një problem të madhë. Por një qikë ndofta edhe duke qenë të ndikuar në amendimi i tyre se duhet të jemi sa më afër popullit, të mos kryojmë në një konflikt me popullin andej këte këtë diun, ndërsa në realitet i bëjnë keq popullit dhe nuk kanë pyetur se çfarë populli për këtë. Zoti Godo, për parë se ta mbyll këtë kapitull të pronave që në vërtet ishte edhe pjesa bazë e intervistës sonë, ose arsyeja bazë për cilën ju unë ftova sot në këtë emision, duhet ju bëj një pyetje e cila vazhdimisht më ka surprizuar mua, por besoj edhe një pjesë miqve të mi, që natyrisht qoftë për moshën, qoftë për mungesën e informacionit, unë vetë nuk kam arritur të jap përgjigje. Si shpjegohet që Enver Hoxha, një njeri që shtetëzoi gjithçka, që goditi pothuajse çdo gjë, çdo trashëgimi të asaj që i quante bota e vjetër, por që në fakt ishte trashëgimia e një epoke dhe një sistemi të shkuar, nuk preku as kadastrat, as hipotekat. Se askush nuk mund të ndalonte Enver Hoxhën të mblidhte të gjitha këto letra, tapi, të ishte një shishe vajguri dhe të ndiste të zhduke për gjithë një gjurëm në pronë. Dhe të dëshmi e pronës në Shqipëri. Jo, Enver Hoxha nuk e bëri këtë. A da keni në i përgjigje pse? Sepse kjo është gjëja që më ka... Po, përdesha të them se për çudi e bëm neve këtë në vitin 97. Dojgjim shumë në kadastrat, edhe ndofta u vunë zjarin ata që kishin probleme lidhur me kadastrat. Tani, neve vim në fushën e spekulimeve duke dashur të... Të japim një përgjigje kësaj pyetje. Pse? Me gjitha të unë do thoshja gjithë. E kam thënë dhe erë tjetër, nuk ka regjime që bëjnë vetëm keqi. Ndofta a i ka dashur të ruaj një loj dokumentacioni mbi këtë shtetë. Një. E dyta, mbase ka qënë dhe që limiti që të gjende në qdo kohë dokumenta mbi ata që kanë qënë pronartëm dhe i kulak e përpjetë. Dhe kjo do të ishte një dokument akuze e përjetëshme që do të rëndon të një qafën e tyre. Dhe që mund të përdorej në rastin kur këj njeri do të thirej për në një penalitet sa do të vogël para gjykatës populore. Për të thënë që këj, përveç të tjerave, këj është dhe këtë shif ligar, këj ka patur edhe 22 lim tokë. Unë themë se mund të ketë kaluar një mendimi tilë në kokën e tia, por ndofta është më tepër për të besuar atë që letëruhet një dokumentacion që ka të bëj me historinë e këtij vendi, se edhe shumë dokumentat të tjera arkivore nuk u zhdukën. Është një fakt ajo që thua ti që nuk u prekën fare këto. Një fakt dhe një fat, një kostisht. Edhe një fat i madhë. Ashtu si që është një fat keqësi që tani disa në këto arkiva u dojë një vuzjari. Zoti Godo, si që thashtë pak në parë, po e quajmë të mbyllur këtë problem që lidhet me pronat, me gjithse është një problemi pa mbyllur në të vërtet. Dhe po i kthejmë asaj që është pjesa politike. Në të vërtet doja ta bëja lidhjen duke ju pyetur pak në mënyrë më të përgjithshme që aktualisht ju nuk jeni deputet, aktualisht ju nuk ushtroni në ndonjë institucion profesionin tuaj, në qoftë se do ta quaj profesion politikanin, doja të pyesë ç'është politika për ju. Por duket se zhvillimet e ditës së sotme, zhvillimet e orëve të fundit e kanë rrëzuar këtë pyetje dhe mund të jem disi më i drejtë për drejtë me ju. Jo. Unë mund të them dy fjalë mbi këtë. Jo, mund të thoni në të shkudë. Çdo qytetar
çdo qenie njerëzore është një qenie politike, pavarësisht në puna që bën dhe vendi që zënë shoqëri. Në Shqipëri pasaj ka një ngarkesë më shumë. Mbi politikën janë bërë definicione në më të ndryshmet. Por unë kam zgjedhur për, me mëndjen time atë që do të quaj një sentencë të përjetëshme mbi politikën, dhe janë ato dy fjalë të Aristotelit që thonë se politika është arti i marveshjes qytetare për qeverisje të përbashkët. Në qofë se u hynë brënda këtyre fjalëve, atëre jemi marrë vesh bukurisë që është politika. Dhe duhet meremi vesh për një tjetër, që por sa të dalësh nga këj kuadër, do me thënë por sa të pushosh të përdoruari fjallën dhe shkrimin, dhe do të mohosh këtë e vetëmja rrugë që të mbetet si një qenje, si një krijesë e arsyeshme, është të mirë shvesh me tjetërin se si do t'i bëjmë punët, atëre pastaj kalon në përdorimin e duarve. Kalon në anarki, kalon në dhunë. Dhe prandaj them që në qoftë se njerëzit do të pranonin në tërsi këtë definicion mbi politikën dhe do ta ushtronin të dhe do qëndronin brenda saj, sikur ta kishim bërë ne këtë, ne nuk do të kishim hequr në kurizin ton ato që kemi hequr gjatë 10 vjetëve. Megjithatë që zbresim, ne vazhdojmë të jenë akoma më keq. Që zbresim direkt në situatën aktuale, sepse më duket se definicioni juaj është mënyra më perfekte për të ilustruar të kundërtën. Është më thjeshtë. Asaj që po ndodh më thjeshtë, por të ilustruar të kundërtën asaj që po ndodh në shoqërinë shqiptare. Ka një konflikt të hapur, një konflikt të evidentuar tashmë, i cili është thelluar shumë në orët e fundit në mazhorancën socialiste, një konflikt që ka bllokuar sot zhvillimin e një seance që mund ta bllokojë këtë dhe të hënën duke futur vendin në krizë. Në analizën që bën ju, a mund të ketë një shans të fundit për një marrëveshje politike, një akt marrëveshjes përbashkët, siç e thatë ju, midis Nanos dhe Metës për të vazhduar qeverisjen e majtë në Shqipëri? Më parë duhet të them këtë që shumë njerëz janë deklaruar që ajo që ndodh brenda Partisë Socialiste është një gjë që u takon atyre. Kjo nuk është dhe kaq e vërtetë. Duke qenë kjo një qeveri në pushtet dhe qeveria që drejton majorancën, ajo që ndodh brenda Partisë Socialiste tërheq vëmendjen e tërë shqiptarëve, sikundër ndodh në të vërtetë që me të dalë të mbaj një fjalim Nanu, tani mbyllen të njerëzit brenda të rinë para televizionit të dëgjojnë se çtot. Dhe është për këtë arsye, sepse qytetari në Shqipëri vazhdon ende të jetë i lidhur me shtetin dhe do të di çdo të bëj shteti më tej. Si do të zgjidh shteti disa probleme të tija. Në të vërtetë në Shqipëri edhe në shumë vende të lindjes stabiliteti politik zoti godo me sa shoh. Një minutë se unë do të vit tek ajo që thua Blendi. Mua më intereson Partia Socialiste në kjo pikpamje. Unë dua që ajo të ridimensionohet me çdo kusht. Që do thot? Do me thënë të bjerë në kuotën 30-35% të votave. Sepse çdo parti që kalon mbi 50% të votave, fillon e bëhet arrogante, dhe fillon e zhvillon korrupsionin, se gjërat bëhen brenda familjes. Dihet ç'të keqe mbart ajo kur një parti ka të gjitha pushtetet. Partia Socialiste i pati këto dhe i shpërdoroi më së keqi. Por unë nuk dua shkatrimin e saj, unë dua që ajo të mbetet, të ridimensionohet dhe të mbetet. Sepse vjen pyetja, sipas meje, ka ardhur koha që djatha të marrë pushtetin në Shqipëri. Kush do të jetë opozita? Nuk mund të thuash që opozitën do ta përfaqësoj Partia Skënder Gjinushit me 2.5, 3% nuk e di sa ka marrë. Pas ato të tjera që janë të lidhura me Dushkun që kanë marrë vetëm në 1% të votave. Tërë duhet këtë një forcë serioze e cila të bëjë funksionin e opozitës në Shqipëri. Tani neve nuk jemi mësuar të shikojmë gjërat, kështu neve duam deri në pikën e fundit të gjakut, shkatrimin e kundërshtarit. Por mua më ka mbetur në mund një gjë ajo që ndodhi në Gjermani, kur kristian demokratët e kolit patë një humbje të madhe dhe nuk dije se ku do të përfundonin. Atëre vetë socialdemokratët thanë këtu duhet ndalur. Sepse në qofë se asgjësohet kjo si opozitë, do të dalin në shesh partit naziskine. Ose neve do të bëmi aqë fuqi plotë sa të bëmi një rezik për Gjermaninë. Dhe ata vetë u përpoqen të ndimonin partin kristian demokratët të qëndronte në një farë niveli. Tani neve kemi një mentalitet tjetër. Neve duhet me asgjësuar mikun. Me gjitha dhe me këtë situatë aktuale. Kjo është ajo që me intereson mua lidhur me partin socialiste. Tani të vim tek ajo që ndodhë sot atje brenda. Kjo do të ndodhë. Dhe pyetja është, kjo diri ku do të shkoj.
apo nuk doni të kaloni emrat për veçën? Shikoni, jo, unë nuk më njanohem gjërave dhe emra nuk duhet të përmend. E kam si parim atë. Kemi të bëjmë me probleme apo kemi të bëjmë me individ? Më duket se janë probleme. Megjithëse individët dhe problemet janë shumë të lidhura në këtë histori me njëra tjetrën. Tani njëra palë akuzon tjetrën se ti je ai që gjeneron krizën. Por unë që gjeneroj krizën, kam në një arsye për të ecur në rrugën e krizës, mos jeti vetë shkaktari, ai që më jep mua mundësinë të bëj krizë dhe që më fut në këtë rrugë, këtu nuk është puna të bëhet një lojë fjalësh. Tu them që në qoftë se këta duan të nxjerrin në një mësim në kjo gjë e keqe që janë duke gatuar, duhet të shikojnë të dyja palët se ku gjenden dhe çfarë duhet të bëjnë. Tani besohet që këta mund të ta çojnë punën në kongres, dhe ky kongres mund të dojë nja 2-3 muaj, dhe kjo do të thotë që do të zgjatet gjendja e pasigurisë në Shqipëri. Ju besoni që do vazhdojë qeverisja deri në kongres? Nuk shihni rrezikun se mundsinë e kalimit në e rrëzimit qeverisë dhe padyshim kalimit të zgjedhjeve parakohshme para kësaj? Unë nuk e shikoj të mundshme vazhdimin e kësaj e këtij koalicioni dhe kësaj qeverisje si pas mandatit të tyre të plotë që u deklaruar se... Ajo është gjithë dukshme të shpikës. Se në dha populli një mandat të dytë dhe bërhorit të në fitoren. Unë them se duhet e qinë mëndje në kjo. Ta një pyetja është kur dhe si, sa do të shkurtohet afati dhe kur do të ndodhë kjo. Kjo mund të ndodhë edhe sonde kur ne jemi duke biseduar këtu, se nuk e di se çfarë gatuajnë atje. Nësa di unë, deri sa hymë ne në këti intervjistë, vazhdojnë të një mbledhje brënda ambjendeve të parlamentit. Atere, cilat janë zhvillimet e mundshme, deri në kongres të themi, që nanua të blokoj metën, dhe duket se e ka kontingentin e duhur për t'i bëni blokim. Por nanua ma dite një tjetër, që në rrasë e rëdzon metën, dhe meta mund blokoj nanua. Edhe kryon nanua në anë e ti, ati qeveri që mendona i se është me e mira, që mund të prodhojnë socialistët, atere elementi blokus bet nanua. Dhe këtu hymë... Meta, më falë. Dhe këtu hymë brënda një qarku vicios pa dalje. Dhe dalje e vetme do t'ishte kjo, që këta të dorëzojnë pushtetin sepse nuk ka mundësi t'a qojnë mëtej për para. Më duket se brënda kësaj logike, kryetari i Partisë Demokratike i ri zgjedhur, i ri konfirmuar vetëm një javë më parë, Zoti Berisha, ka hedhur sot idenë në gazetën Rilindje Demokratike të një qeverie teknike. A mendoni që kjo do ishte zgjidhja më logike për të shkuar në zgjedhje? Do me thënë qeveri teknike për të shkuar në zgjedhje. Jo, natyrisht për shkuar në zgjedhje, nuk bëhet fjalë. Se më në... Atere, neve shojmë si fundin e këtyre zhvillimeve, zgjedhje të reja në Shqipëri. Ti do më lejosh të them mendimin tim lidhur me zgjedhjet. Unë kam qenë njëna kundërshtarët më kokëfort për të zhvilluar zgjedhjet parakoshme, duke u nisur në ky lloj arsyetimi. Që zgjedhjet në Shqipëri nuk kanë atë kosto që logaritet kështu si procedur e zgjedhjeve, që kaq na kushtojnë fletë votimit, kaq në punësi që do paguajmë etjera etjera. Jo, kemi një kosto tjetër shumë të madhe, që është shumë e vështirë të logaritet dhe është periuda para zgjedhore, sidomos, edhe periuda disi pas zgjedhjeve, po sidomos ajo para zgjedhore, që është një vakum i madh, brenda të cilit... Sidomos e shoqëruar me qeveri teknike. Brenda të cilit është i paralizuar administrata shtetnore dhe publike. Atë nuk bëjnë punën duke filluar qena polici e deri te ministri. Janë të paralizuara investimet, të huaja dhe të vendit, sepse asnjëri nuk e di me qeveri do të ketë të bëj dhe cilat janë qëllimet asaj qeverie, qëfar garancije do t'jap kjo qeveri. Dhe kjo është ajo humbje kolosale e kohës edhe vlerave dhe energjive që duhet logaritur lidhur me procesin zgjedhor. Ajo pastaj se shpenzimet për zgjedhjet mund të bëjnë 30 milion, për mua është ajo është llogaria e fundit që duhet bërë. Kjo është një arsye. E dyta, unë them, ne kemi provuar që në 96-ta e këtej, ose të vetmet zgjedhje që janë bërë të lira në Shqipëri, por që teknikisht u administruan keq se të atilla që janë kushtet, janë zgjedhjet e vitit 92. Gjithë zgjedhjet e tjera kanë dhënë këto rezultate. Që njëra palë shpall triumfin dhe pala tjetër bërtet në kupë të qiellit se mua më vodhën votat. Edhe vim të bojkotet pastaj në parlament ose jashtë parlamentit të grevat, lëvizjet e njërën tjetërën. Neve ende nuk mund të themi dhe sot e gjithë ditëm se jemi të pregatitur për të bërë zgjedhjet atilla, gjatë të cilave do të respektoj vota i qytetarit.
dhe të gjithë së bashku të nesërme në zgjedhjeve, do të mund të thoshim, tani u zgjodhen ata që deshi shumica në Shqipëri, dhe tani kemi vendosur atë qeveri që pranuam të gjithë dhe duhet të bashkëpunoj me këtë qeveri. Pa arritur në këtë nivel të zgjidhjes së problemit, zgjedhjet këtu do të ishin krejt të kota. Në qoftë se sot, do me thënë caktojmë tani një afat, pas 3 muaj që të bëjmë zgjedhjet, unë nuk do të isha kurse si për këtë, sepse ndofta kjo do të ishte një përsëritje edhe me shëmtuar dhe me rrezikshme e asaj që ndodhi në qershorin e vitit kaluar. Ska garanci. Megjithatë duket sikur jemi, sidoqoftë jemi në prag të zgjedhjeve, duket që në këto zgjedhje, në një mënyrë tjetër, fakti që Partia Socialiste nuk arriti të krijonte një qeveri stabil, fakti që nuk arrinte ta mbante qeverisjen dhe për pak muaj hyrin në krizë, të çojnë idenë që Partia Demokratike dhe forcat e djathta do të vinë pushtet. Dhe kjo duket të paktën një analizë logjike, nuk dihet ç'ndodh, por kjo është analiza më logjike. Ju jeni një përfaqësuesi të djathtës. Jeni kryetari i Asamblesë Kombëtare të Partisë Republikane, jeni themelues i kësaj partie. Nga analiza që ju bëni, a besoni që e djathta shqiptare është e përgatitur për të fituar dhe për ta administruar të fitore në zgjedhjet parakoshme? Dua vetëm një përgjigje sa më koncize në rast. Blendi, ndoshta e vlen të themi dy fjalë më tepër për sa ju takon zgjedhjeve. Po. Shikoni, nuk janë vetëm faktorët e brendshëm që determinojnë ato që tham. Siguria se me të vërtet do të bëjmë zgjedhje. Duhet merremi vesh me do e mos me Odirin dhe me Evropën. A pranojnë ata të japin asistencën e tyre për zgjedhje në Shqipëri? Në qoftë se ata nuk do t'jenë këtu, me një pranim më të fuqishme na qishin herën e parë, atëre për mua zgjedhjet në Shqipëri pa pranin e huaj, do të thonë drejt për drejt luftë civile, pa mpumë në përqendrat e votimit. Ska asë një garanci se neve sot mund të bëjmë zgjedhje neve vetë. Duhet logarisim dhe këtë element përveç infrastrukturës që duhet përgatitur, përveç përmirësimit të ligjit që duhet shikuar, është e gjitha kjo hapësirë kohë që mund të na çojë neve në zgjedhjet, duke synuar tek ajo që tham, që të bëjmë zgjedhje, më në fund zgjedhjet që do të quhen zgjedhje. Kjo për sa i takon zgjedhjeve. Tani pyetja tënde lidhur me të djathtën. Neve kemi disa pohime të Zotit Berisha, lidhur me gabimet që janë bërë në të kaluarën. Mua më bëri shumë përshtypje kur ai that në zërin e Amerikës se neve mbajmë përgjegjësi për firmat piramidale, gjë që nuk ja thënë një herë më parë. Do të thotë se kryetari i kësaj partie dhe ata që janë pranë tij kanë kurajon të pranojnë gabimet dhe kjo është një letër garancie shumë e madhe. Do të thotë që Partia Demokratike ka në mend të njohë gabimet e kaluara dhe të fillojë të qeverisë ndryshe. Tani pyetjes tënde, a është e gatshme e djatha apo jo? Unë them që djatha në tërsi ka shpenzuar shumë kohë dhe shumë energji në formulimin dhe në mbrojtjen e akuzave. Dhe i ka lënë vetes pak hapësirë për të formuluar një program të vetin, ide të qarta dhe përgatitjen e njerëzve të dur për t'i vënë në zbatim këto programe. Për të marrë dorë administratën? Për ndryshe pastaj ajo mund t'ishte një ikni ju se do vim ne. Do të ishte një këmbim, një rotacion i njerëzve. Tani, ndofta ajo nuk e ka të rësisht përgatitjen e duhur tani për të marrë pushtetin. Por në qoftë se fillon të mendoj intensivisht mbi këtë dhe të përgatitet, t'ia hyj punës në të gjitha drejtimet, se më në fund tek ajo do të arrijmë, te ardhja e të djathtës në pushtet. Kjo për mua tani është një bëjnë dy. Vetëm është koha për të përcaktuar se kur do të ndodhë. Atëherë e themi që kjo ka mundësi me rezervat e saj njerëzore të arrijë me të vërtet kësaj, të marrë përgjegjësinë e plot të qeverisjes. Gjithnjë duke patur në mend që kur të marrë pushtetin, do të ketë përball edhe opozitën të cilën duhet ta trajtoj, jo ashtu. Siç ka hequr kjo vetë në opozita që është sot në fuqi. Zoti Godo, kam dhe një pyetje që besoj është pyetja e fundit. Mund të shkojmë në zgjedhje, mund të ketë një ndryshim, një rotacion të forcave politike, mund të vi Partia Demokratike në fuqi, por është thuajse e qartë, ose është dukshëm e qartë fakti që asë një forcë politike nuk mund të fitoj numërin e nevojshëm votave për zgjedhur presidentin. A nuk keni frikë që këto zgjedhje që do vinë për hirtë një zgjedhje mund të kthehen përsëri në një munges zgjedhje më pas me presidentin?
Po është. Pra mund të kalojmë një palë zgjedhje që ishin deri diku artificiale dhe të hyjmë përsëri në krizë pas 3 muajsh tek problemi i presidentit. Ky është një rrezik real, por ne mund të shndrohet ky vit me 2 ose 3 palë zgjedhje. Ne tani nuk mund të ofrojmë zgjidhje të sakta dhe të përcaktuara në kohë. Sipas meje, nëse do të krijohet një qeveri teknike, që është e një llojt me atë që quhet qeveri me baza të gjera, se më në fund do të jetë që të dyja do të jenë të krijuara, të formuara nga përfaqësues të partive të caktuara. Po, natyrisht. Problemi i madh i këtyre do të jetë se secila do të ketë të bëjë me partinë e vet, dhe më në fund të gjithë së bashku do të kenë të bëjnë me një parlament i cili dominohet nga një shumicë tjetër. Kështu që unë nuk e quaj si një lehtësim ose një lulëzim, një zgjidhje të bukur të daljes nga kriza, krijimin e qeverisë teknike ose qeverisë me bazë të gjerë. Megjithatë, duket se punët atje do të na çojnë për fatin tonë të keq. Kjo është dukshëm tani. Tani është puna çafat do të jepet kësaj qeverie. Sipas meje, nëse kjo do të ketë një afat 6 mujor deri në qershor, kur s'ka don afati për zgjedhjen e presidentit, kjo do të ketë një kohë të mjaftë për të bërë tërë përgatitjen e duhur që ne të arrim tek ajo që thamë, që të bëjmë më në fund zgjedhjet që mund të quhen zgjedhje. Atëherë do kemi një parlament të ri, do të ketë një konfiguracion të ri, atëherë mund edhe të shtrohet ndryshe problemi i zgjidhjes të presidentit. Por të supozojmë atë që thua ti që asnjëra nga forcat, asnjë nga grupimet nuk arrin të krijoj atë kuorumin e duhur 84, nëse do të jetë parlamenti prapë me 140 veta, 84 deputet për të zgjedhur presidentin. Vim tek ajo që na ka lënë si fjalë të urtë Aristoteli, që të përdorim politikën për një marrëveshje qytetare, për të mos e çuar prapë vendin në zgjedhje në mënyrë të padurueshme, sikundër thot kjo kushtetut, forcat politike të merren vesh për të zgjidhur një president që mund të jetë pi kompromisi. Mund të jetë i pranueshëm për dy palët. Zoti Godo, ju vetë, a do pranoni të ishit pjesë e kësaj marrëveshje nëse ju kërkoj? Pra, thënë më direkt, a do ishit gjithmonë i gatshëm që në rast se do të kishte mundësi të kandidonit për postën e presidentit të futeshit në këtë garë? Vajta me shpresje të pak të nësonde nuk do kisha punë me këtë pyetje. Unë çuditem një çik me veten time se si nuk arrit të spjegoj mendimin tim duke dhënë, më duket, një 10 revista televizive dhe duke shkruar në shumë gazeta lidhur me këtë. Dhe që po e përsëris edhe një herë fjalë për fjalë. Unë nuk kam në mend të kandidoj për president nëse këtu bëhet një garë, qoftë edhe ndërmjet forcave politike, për të propozuar një president dhe të shikojmë tani se cili është njeriu që ka më tepër shanse të mbrijë atje. Me kushte mund të kandidonit? Unë mund të kandidoja me kushti, nëse do të kërkohej një listë emrash, të cilët do të ishin të pranueshëm për të dy palët, për të propozuar për vendin e presidentit, do thoshja s'ka gjë, mos e hiqni emrin tim në kjo listë. Po duket se emri im në kjo listë ka dalë. Këtë e ka thënë më së miri miku im Pjetër Arbnori, kur tha, Godu, a tha, nuk më duket se ka për krajën e të djathtëve. Por jam fare i sigur, tha, që nuk e duan as të majtët. Me fjalë të tjera, mua s'më do as njëra palë, atëherë çhyu në këtë mes. Dhe pse të diskutohet kjo? Zhvillimet politike janë shpesh tekanjoze dhe ndryshimet janë shumë të mëdha. Megjithatë, unë në fillim kur më duket ti ke qenë i pari që më ke pyetur. Pastaj u përhap dhe të tjerët kjo. Unë kam thënë që nuk do të pranoja kur të zgjidhesha president në një formacion politik i caktuar siç është e majta që është në pushtet tani. Por në qofë se për në kombinacion do të vinte puna atje që duhet edhe emri tim të diskutohet dhe emri tim si një kandidaturë mundshme që mund të pranohej në palët, mua nuk më lejohet të rikem. Është e kotë tani të jap një lloj spektakli këtu të them që ata që janë miqtë e mi të vërtet, ata e din punën dhe ata më besojnë kur thonë që unë nuk kam synime të tilla. Po këta janë njerëz të pakët, këta që më njohin dhe më dinë mua. Të tjerët thonë këy bën një lojë, sepse që të gjithë duan të bëhen diçka. Unë kam arsyet e mia pse se dua, por le të dalim nga kjo temë tani. Dhe them,
me që kam patur një obligim politik të gjatë në këtë vend. Nuk mund të them tani ju, bëni ç'të doni, se unë po shkoj në shtëpi. Në qoftë se ju vini më kërkoni për diçka. Gjithnjë, duke qenë vetëm si element kompromisi, gjithnjë brenda këtij kuadri. Ju kuptoj. Dhe falenderoj për përgjigjen. Mbase kam arritur kësaj herë disi të jap një spjegim më të qartë lidhur. Nuk besoj që kjo do thotë që s'do ju pyesin përsëri, qoftë në revista televizive, qoftë në gazetat. Kjo do jetë një pyetje që do të shoqëroj ju dhe disa kolegët tuaj deri në zgjedhjen e presidentit zoti Gota. Megjithatë, unë do përsëris veten time dhe gjëja më e mërzitshme e Blendi është të përsëritesh vetveten. Për veten tënde, po edhe për të tjerët. A do shpresoj që mos ndodhi më zoti Gota. Megjithatë, më mbetet vetëm ty. Ose të gjejmë së paku fjalë të tjera për. T'ju falenderoj në fund të kësaj. Ti më the një gjë të mirë mua që sonde ndofta, siç thon amerikanët, ishte koha e gabuar dhe vendi i gabuar për të diskutuar këtë problemin e pronave. Por unë do dëshiroja që personalitetet të mas medjes si ty dhe të tjerë të angazhohen një qikë më tepër me këtë. Dhe nuk jam i vetmi unë që kam të them në një gjë për pronat. Keni disa njerëz shumë të aftë të shoqatës pronësi me drejtësi, e cila gjatë 10 vjetëve është rrahur dhe me dru dhe ka mbrojtur të drejtën e saj. Ka njerëz të tjerë. Ka qenë një problem delikat zoti Godo që në përgjithësi ka qenë e vështirë trajtohet. U mbaj mend që kur kanë filluar debatet televizive në atë kohë televizionin e shtetit, një nga emisionet e vetme që më dështoi ka qenë emisioni për pronat. Pothuajse asnjë politikan i lartë që kishte një lidhje deri diku me këtë problem, pra që në detyrën e tij ose në funksionin e tij sepse nuk kishte diçka konkrete, ishte i detyruar të trajtonte, i shmangej një problem i tillë. Kështu që duke qenë një problem i komplikuar, duke qenë një problem që dhe ju vetë thatë shumë e vështirë të flasësh sepse nuk ka asnjë lloj regjistrimi, është një problem që gjithmonë do ngrihet si hipotetik. Tani u hap. Gjithatë shpresojmë që mpas do. Për fat të mirë, dhe vetëm ajo gjë pozitive që është që u hap ky diskutim. Shpresojmë që gjithçka do shkojë. Tani mund të ketë edhe na qeveria edhe na opozita njerëz që duan të merren me këtë punë. Shpresojmë. Atëherë mbetet ju falenderoj edhe një herë siç e tha ti, mbase nuk ishte dita më saktë ose më e gjendur për të diskutuar një problem mbi pronat, por besoj që ishte një ditë po kaq e mirë për arsye se për zhvillimet politike aktuale e kanë vështirë të flasin dhe ata që po bëjnë protagonistë të këtyre zhvillimeve. Si nga njëra palë, si nga tjetra, është vështirë të kuptohet se çfarë kërkojnë dhe si është zgjidhja, mesa duket askush nuk e di zgjidhjen këtë moment dhe një person i tretë që mund të hyjë për të analizuar zhvillimet do të ishte një zgjidhje më e mirë. E jam dakord me ty, është vështirë për të kuptuar disa dukuri që në pamje të parë janë shumë primitive, mund të duken destruktive, por ndoshta përmbajnë do me thëmë duhet të mund të lezosht ose të shikosh prapamurit, si thonë një fjale. Shumë gjera mbetet tani të identifikohen dhe të verifikohen në koha. Dhe me sa duket koha do të eci shumë shpejt. Do të eci shpejt. Me sa duket do kemi zhvillime politike shumë intensive para dhe pas vitit 3. Me gjitha dhe nëmër teleshikusve televizionit Klan dhe nëmërin tim ju falenderoj që ishit sot i ftuar në studio dhe ju urojnë natën e mirë. Të nderuar, po? Ja, unë ju falenderoj. Unë besoj se ju falenderojnë edhe pronarët në Shqipëri. Më dhatë mundësin të them dy fjalë. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë me zotin Sabri Godo. Së bashku do të rishihemi përsëri te Inte në ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim. Thank you.